që janë bërë të bezdisshme për çdo që është në parlament për të hedhur thumba kundrejt njëri tjetrit dhe të japim njerëzve një ofertë. E di çfarë thoshte sondazhi Balkan Web-it, po edhe sondazhe të tjera që uni kam ndjekur me shumë interes. Njerëzit duan që të flitet për ekonominë, për korrupsionin, për largimin, për problemet që kanë ato, jo për problemet që kemi ne. E kuptoj. Por, zonja Tabaku, duke qenë se jemi tek pjesa e bashkimit dhe unë aty duhet të ngulmoj, ju keni qenë gjithmonë ndër njerëzit që keni folur fort për pjesën e bashkimit. Madje keni menaxhuar edhe një komision hetimor pas 8 janarit, apo jo, ku ka patur zhvillimet e veta. Unë duhet të di, mendoni se rruga drejt bashkimit për Partinë Demokratike, për opozitën është kjo, kur ne shohim akuzat të ndërsjellta që vinë, apo nuk e di, sulme nëse mund t'i quajmë kështu, mes Bashës, Bardhit, Anasjelltas, marrë këto dy emra me idenë që... Është koha që ne vetë mendojmë se kush është më e mira për ato që na votojnë, jo kush është më e mira për ne. Këto cicmicet, këto debatet, kush bën çfarë në Partinë Demokratike, këto diskutimet për Karrigen, mua më janë dukur gjithmonë të largëta dhe vazhdojnë dhe më duken akoma dhe të largëta. Me sistemin zgjedhor aktual që ne kemi, ne jemi të destinuar që të kandidojmë bashkë. Kushdo që mendon ndryshe, së pari bën gabim dhe së dyti mendon për interesa shumë të vogla personale. Pra opozita duhet të qëndrojë kështu. Opozita duhet... Por zgjedhjet e 2025-ës... Opozita me sistemin aktual duhet të kandidoj bashkë, sepse në qofse nuk kemi një ndryshim sistemit. Për koalicionet, po, për koalicionet, po një kohësisht edhe për kandidimin individual, qofte edhe me versionin e Italisë që të bashkohen më vonë bashkë, atëhere duhet pa tjetër që opozita tjetë të kandidoj bashkë. Për ndryshe vota, do t'i shkoj ati që është i pari, vota do t'i shkoj ati që merë më shumë, ka ndodhur në zgjedhjet e kaluara, parti me 100.000 vota kanë marrë 3 deputet. Ne duhet mësojmë nga gabimet e të shkuarës, ne nuk duhet a përsërisim të shkuarën. Dhe sot duhet mendojmë se qëfar kërkojnë njerëzit. Zonja Tabaku, a ka nevojë opozita për një leadership të ri dhe nga duhet të dali ky leadership? Tani unë kam thënë në vimësi që Partia Demokratike duhet të shohë nga e ardhmja dhe Partia Demokratike duhet pa tjetër që të kapërcej këtë fazën e këti vetë shkatrimin që ne kemi pasur këto tre vite dhe t'japi një ofertë të re. Qëfar të regon gjdo gjë që sot pëndodhë? Njerëzit ka nevoj që të kenë një ofertë të re dhe të dëgjojnë një ofertë të re. Partia Demokratike duhet shkoj aty ku nuk ka shkuar kur, tek vota gri. Partia Demokratike duhet shkoj aty ku nuk ka shkuar kur. Ndoshta edhe tek vota e majtëve. Partia Demokratike duhet shkoj aty ku nuk ka shkuar kur, tek diaspora, tërheq njerëzit që t'vin. Ndërkohë që ne ankohemi që njerëzit nuk na vinë, ne duhet i bëjmë vetë njerëzit që t'vin. Dhe kjo sigurisht që kërkon një ofertë të re, kërkon një ofertë ndryshe nga jo që kemi bërë gjithmonë në 10 vite, po kërkon që edhe njerëzve t'i flitet ndryshe. Kjo opozita me shprejet standarte, edhe me mungesën e një oferte politike, duhet jetë e shkuar për Partinë Demokratike. Ka një grup njerëzish në Partinë Demokratike politikanë shtërin që ne jemi rritur në opozit, dhe kur them ne përfshi vetën time dhe të pak të në 6-7 kolegë të tjerë, të cilët unë nuk besoj që këtu bëhet fjalë për ambicje personale, dhe nuk është keq që të kesh ambicje personale, po nuk bëhet fjalë për ambicje personale, po mendoj që të cilët janë të aftë për të dhënë një ofertë për qytetarët shqiptarë për tej asaj që ka ndodhur në të shkuarën. E kuptoj të gjithë linjën duhe, por, jo më kotë ju thashtë në kryet herë, Zonja Tabaku, që po lakoheni shumë. E kam fjallën edhe nga personajet ndryshëm që mbrinë në këtë studio, por jo vetëm këtë studio që ju lakojnë dhe ndoshta ju shohin edhe si një emër të